Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë interviste. Së bashku me mua në një lidhje me Skype është nga Boston, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Ilir Demaliaj. Zoti Demaliaj, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën. Përshëndetje. Zoti Demaliaj, do doja të flisnim për një ngjarje të pak ditëve më parë, faktikisht, e cila e ngriti në këmbë dhe gufoi gjitha zemrat e shqiptarve, është humbja e jetës Arjan Salës. Dimensioni i këti heroi, në anën politike, por dhe në anën shoqërore, çfarë tregon. Ai humbi jetën për gjithë teleshikuesit që na shohin, për të shpëtuar kolegët dhe qytetarë tjerë tek Casa Italia e cila kishte rënë nën flak. Dhe një zëri, shumë qytetarë, në rrjetet sociale, por dhe gjithkund, ai u bë heroi i tyre për humanizmin e madh që tregoi. Për këtë nevojë për heronj dhe pse është kaq e madhe kjo lloj nevoje për këta heronj ditë dhe sotme, do të flasim me zotin Demaliaj. Pra, zotit Demaliaj, për të thënë ndryshe, pse kjo nevojë kaq e madhe për një humanizm të kësaj grade? Nietzsche thot, një vend që ka nevojë për heroj nuk ka liri. Dhe është një, janë shoqëri primitive të cilët duan heroj. Dhe këtu ne kemi një problem të madh si shoqëri që nuk jemi qytetruar, nuk jemi zhvilluar si qytetari. Dhe kjo tregon edhe gjendjen, qoftë edhe të kësaj tamtameve të mëdhaja që dekorojmë, të kemi sa më shumë heroj, sa më shumë mjeshtra të mëdhej, sa më shumë kështu, sa më shumë ashtu, që është një inflacionim dhe një pavlefshmëri e vlerës reale. Edhe pastaj nuk ke raport e vlerash. Në këtë drejtim ne jemi edhe në vetë historinë tonë, burrja me akoma, me Skënderbeu ka 510 vjet, sepse du një euro, ki të regoj që nuk jemi së brëndshmi në vetë, nuk jemi në gjendje të ndërtojmë. Nuk jemi të ndërtojmë gjendje të ndërtojmë herojnë brënda nesh, cilin duhet a ketë një riu me qytetarinë e ti, kështu spaku funksionon bota moderne, bota perindimore, bota demokratike. Prandaj, ne nuk kemi as herojnë, as liri, as demokraci, sepse jemi së brëndshmi sklever të këti mentaliteti. Për të ardhur ke ky qytetar Arjani, unë them që ne duhet a kapim këte si një simbol qytetarie, sepse a i nuk ishte hero, por a i bëri heroizm. Dhe përdorimi i ti nga politika sot, apo nga shoqëria, nuk është vlerësimi dhe respekti për të duke thënë ta bëjmë hero, po punë e madhe se e bëjmë hero. Problemi është mësojmë nga qytetaria e ti, mësojmë nga dashuria që duhet të japim njëri tjetër, mësojmë nga sakrifica që duhet të bëjmë për njëri tjetër, mësojmë nga ajo jetesa në bashkësi për njëri tjetër. Se këta njërës që flasë në për rjetë sociale, hero, e se që delë dhe një që thot ta bëjmë dëshmorë të kombit, zëtri, rratë parë, ne duhet gjykojmë që farë do dhe ke Casa Italia, përse nuk shkuan zjarë fikse, ku është sistemi mbrojtës zjarë, përse ne jemi në këtë gjëndje sot nga ndërtimi palateve ku nuk mund të hynë zjarë fikse, dhe ne do të kemi në thojza dhe heroj tjerë, për këto janë, nuk janë heroj, këto janë viktima të një ketë qeverisje, të një banditizmi politik, që është gjatë gjithë këtyre 30 vjetë në shkatërimin e qytetit, të urbanistikës, të komuniteteve dhe të gjitha. Pra, mos dekorata, janë bërë dekorata gjëja më e neveriqme, e kam thënë, më e neveriqme, nuk kanë asë një vlerë, janë bërë qesharake, qesharake, dekorimi sot është bërë qesharake, dhe nuk ka realitet. Edhe qofse një njëri që e meriton, kure marin njërës që nuk kanë asë një loj vlerë, ajo nuk ka më vlerë dhe ati që e meriton sinqerisht një dekoratë. Ne kemi sot me dekoratën më të lartë, flamuri kombëtar, njërës që i kanë shërbyrë regjimit komunist për luftë kundër komunizmit, duke fillu nga Sali Berisha, Ismail Kadareja, tjetëri. Po është turshme, është nonsens. Kështu që shqiptarët duhet më pësëjnë nga Arjani, atë qytetarinë e ti, atë instiktin për mbrojtjetën e tjetërit, atë përgjegjësinë që ka kur shef një njëri që është në rrezik, kurse ne
Ne si shekeri, ne rrezikojmë jetën njëri tjetër për ditë. Për ditë. Për ditë. Rrezikojmë me vrasje, rrezikojmë me makinat, si të lutë mensh, rrezikojmë me shpejtësit që heqin dhe garat në përru. Për ditë vritën njërës në rrugë. Kudo ka aksident të zotëri, po ka një stabilitet shekeria. Nuk të njeri unë me frytë nga shpina sot, unë me gjithë që bisedojë, thënë dalin me frytë nga shpina, dalin me frytë mos i bi njeri në makinë, dalin me frytë mos i bi në i plumë qërë, dalin me frytë mos i bi në i tullë, në i beton nga palatët që ndërtojnë buzë rrugës. Në qërë, përëment, jeton kjo shekeri. Kupto gjithë që dhe kjo pashkirojë dhe në stresin dhe në depresionin shekeror, që dhe njerës që kanë në loj jetë, mesatare për nivelin e Shqipërisë duhet largohen nga i vend, sepse njeriu nuk jeton vetëm për të ngrënë dhe për të pirë. Njeriu jeton edhe për një qetësi environmentale, dhe një për një bukurinë environmentale, dhe për parqe dhe për gjithë, atë mund është kompleks. Zoti Demaljej, dakord, po çfarë e prishi këtë zembrekun e këtij karakteri? Sepse në një krah kemi me të vërtetë atë të marrin që del me makinë mëngjes dhe ecën në shpejtësi, kemi atë tjetrin i cili del mëngjes dhe do të kapet me tjerët nëpër rrugë pse mpepse të pash. Por në krahun tjetër kemi edhe atë qytetarin që del mëngjes për të bërë punën e vet dhe në krahun tjetër në çdo institucion që shkon merr nga një shko tek ky institucion një burokraci të pafundme, nuk zgjidh dot hallet e tjera e tjera. Çfarë e prish më shumë këtë lloj karakteri apo këtë lloj zembreku të karakterit shqiptarit? Tash do të jemi të sinqertë me veten apo do të flasim prapë? Është një sija mase e njeriu të qenit i sinqertë dhe i ndershëm. Apo do të flasim siç foli Nëritan liqen në hapjen e fushatës, jemi pasarësit të Hakilit, të Aleksandrit Madhe, Pirës, të Teutës, të Skanderbeut. Faktikisht jemi pasarësit e prinderve, ajo është çështje tjetër pastaj. Po jo, po nuk jetohet kështu. Kuptoj që primitivizmi, ju thoni çfarë ka thyrë. Jo, më shoqëria jonë kështu ka qenë. Dhe ne nuk po pranojmë këtë. Dhe pa e pranuar nuk mund zhvillohesh, sepse në radhë parë duhet mendosh. Ne njerëzit Shqipëri sot shifin në mënyrën si dialogojnë. Shifin në mënyrën që nuk për një monolog me vetën e tyre. Njeriu që nuk reflekton me vetën, nuk mund ndryshoj. Pra, shif sot kush sundon politikën shqiptare, shif kush sundon kulturën shqiptare, shif kush sundon median shqiptare. Dhe si e sundon? Të gjithë batakçi, dallavergji, me korrupsion në shërbim pushteteve për të rëmbyer, domethënë si mund të kesh një rezultat të tillë? Si mund të kesh një rezultat kur përsërit të njëjtën gjë në vazhdimsi? Akoma i kanë ngel orat e komunizmit, ka kaluar 30 vjet. Ato që kanë lindur në 90-të janë 30 vjeç sot. Pra, edhe kur vjen puna në luftën kundër komunizmit, është një demagogji shumë e shumtuar, shumë e pështirë. Sepse ne ato elita komuniste i kemi sot kudo që drejtojnë vendin. Po kush e ndez atëherë këtë? Në media, ke po ato njerëz që drejtojnë media, duke filluar nga ai që është përgjegjësi kryesor i medias, se që merr gjithë fondet nga perëndimi, drejtë Remzilan, që ja ai bashkëpunëtori i sigurimit me pseudonimin Hojta. Ke Frokçupi, gjithë ditën në përgjithë mediat, ka dhe emision televizion, bashkëpunëtori i sigurimit, deri në shkurt 91-shit. E merë Blendi Fevziu për ditë në opinion. Qitë dëmë ja, për që është kjo, këto këtë mbetojnë antikomunizmi. Problemi është në mënësin tonë dhe në mënyrën se si operem si shëkjëri, ne jemi jo komunist, po ne jemi nuk di se komunizmi prapë ka një filozofi, një doktrinë. Ne jemi, nuk e një, primitiv, të ashkër si shëkjëri, të pa qytetëruar, Po, zonë të mandiaj, dakor, është po kjo lloj shoqërie, është po kjo lloj shoqërie e cila ka koezionin social për të mikpritur njëri tjetrin, është po kjo lloj shoqërie që mikpriti hebrejt gjatë luftës dytë botërore, është po kjo lloj shoqërie që e ruan një lloj tradicionaliteti dhe një lloj delli kombëtaris, qoftë për shqiptarët e Kosovës, qoftë për shqiptarët e Maqedonisë. Pra, nuk është dhe kaq negative situata, themi drejtën. Jo, tash ju thëni, ne atribojmë mikpritje. Po. Një popull që nuk ka respekt për vëndin e vetë,
në mënyrën si e ka shkatruar, deri në denaturalizim. Një popull që nuk ka respekt për komunitetin e vetë, për shoqërinë e vetë, për kulturën e vetë, si po e shkatrën. Tja fillojmë shkatrimi Tiranës, nga tja fillojmë? Tja fillojmë nga stadiumi, tja fillojmë nga teatri, tja fillojmë nga sahati që përprishet, nga kopshe zoologik, kopshe botanik, nga stacionit trenit, ku ke sot kryeqytet, jo kryeqytet, pa fshat të botës. Pak kopshe zoologik, pak kopshe botanik, pa stacion trenit, dhe themi do të shkojmë në Europë. Me që do të shkojmë në Europë? Me Gamorë. Po pse, i prishin qytetarët apo i prishin zyrtarët? Jo, një sekund, falë. Sepse qytetarët thonë nuk duam korupcion, ambasadori amerikane dhe ambasadori tjerë thonë nuk duam korupcion. Kush e ka ndorë korupcionin? Qytetarët thonë nuk i duam kriminelet dhe ambasadori amerikane thotë nuk i duam kriminelet. Kush i vë kriminelet në përlista? Qytetarët thonë ne duam që të shkojmë votimet, bëjmë punën tonë si qytetarë. Dhe në kraun tjetër vjedhen votat. Kush i vjedh votat? Do më dhënë masivisht ne të gjithë bëngemi gjitha këto krime dhe qeveria dhe politikanët që në kanë kundër gjithë ditën për korupcionin dhe për tjerat, se duket si kur e kemi vetëm ne fajnë. Gjithë, zotri, jam dakord në një pikë me ju, por nuk jam dakord. Pse? Është e vërtet që çdo shoqëri është zhvilluar nga elitat dhe nga përgjegjësia që kanë këto elita. E qartë. Në Shqipëri, fatkeqësisht, pavarësisht se ne bërtasim nga mjesin darë që kemi elita, ne nuk kemi elita. Ose kemi elita të një shërbimi karshi regjimeve politike. Pra, vim prap kja jo, ato elita që i shërbyen regjimit diktatorial komunist, ato elita i shërbyen regjimeve një pas njëshme. Dhe nuk për jo jatë më shëmbë. Pra, qënë ka faj atyre që pas kanë drejtuar aso kohë, 500 veta apo 1000 veta, nuk është faj qytetarve atër. Tjetra është se dollet kemi këpritja. Mikpritje ne kemi një formë lakeizmi dhe jo mikpritje, një formë në shtrimin ndaj pushtuzve duke fillu me 500 vjetë Turqin. Dhe më dhënë, nuk kemi një popull që kemi aktet mëdhaja heroike. Edhe pavarësia Shqipnisë erdi si shkak i rënimit të perandorisë Osmane, nuk erdi si shkak i luftra, kuj kemi të luftra këto beteja të mëdha? Flasim për princë dhe bretër, kuj kemi kështjelat, kuj kemi këto kalatë? Ta shikë, duhet jemi qikë më realisë. Pse? Se edhe ato që kemi pasur i kemi shkatruar. Pra sot i ke një barbari të trashëgimisë kulturore, ke një barbari të trashëgimis historike. Ju akoma po flisni komunizmi, antikomunizmi, në një kohë që ne nuk kemi dekomunistizuar shëqërin, sepse nuk e pranon elita të dekomunistizohet, sepse janë porto sundimtar. Dhe sot, në ku ti thurim himne, në art, në kultur, në politik, praktike dekorohen njerës që kanë qenë shërtorët më të zelëshën të regjimit, që të vim këtë dekoratë. Vlerësohen pa ato. Ne akoma nuk kemi në programet shkollore, e kam informacion, janë pakte në gjurit tërsi studiohen më shumë njerëzit e realizmit socialist. Pikër ishë këntarët më të quar të realizmit socialist. Por si atëherë do t'i dukëm në të brezin e ri, ku e njofin këto letërsin dhe atëherë lindjen e viteve 30 e kalojnë në përfaqe. Pra, ne si shekjëri jemi hipokrit dhe jemi të pavërtet me vetën. Bërtasim për antikomunizm, ose si qëtel këtë Karagjozliku fundit i kryetarit opozitës, që thotë në moshën 15 vjeqë në gjimon të sigurimi shtetit, në moshën 4 vjeqë kam ledzuar të sëftojnë. Po mi ma, këtë më thotë qartë, do, këtë më thotë qëfar të ketë dëshirë, është njëri i lirë, njëri u për budalikjet e ti, nuk e ndalon njëri, po nuk e pranon shekjëria. Pra, këtë rast të nesër do t'jetë kryeministri i Shqipërisë. Po si mund t'a marrë seriozisht këtë njëri? Ky tjetëri ka bërë katra urën anën tjetër që duhet t'japi përgjegjësi për gjithë krimet e shkatërimit të urbanistikës, të trashëgimisë kulturore, historike. Do të thonë, pa pranuar këtë gjendjen që jemi, në realitet, dhe prapë dhinë atë që zgjedhëm i disë dy të këqijave të keqe më të vogël, që ajo e vogla bëhet nesër më e madhe, ky është rotacioni 30-vjeçar. Ne nuk mund të hecim. Jemi shëqëri që mashtrojmë, jemi shëqëri që vjedhim. Pse vjedhim? A jemi dakord, a thoni ju që dhe ambasadori amerikane thot ka korupcion? Si u bërë këtë korupcion? Si u bërë të biznesmen të lidhur me krimin dhe erdhën deri në majat më të lartë të përfaqësimit të politikës në parlamentin shqiptar
për posë që janë kriminel, janë dhe copa ignorantësh, që nuk kanë fol një fjalë për tre mandate që janë parlament, dhe tashin e kemi Paulis Tërkën i dytin Shkodër, që është cop mishi me dysy, për posë trafikjevi që ka bërë me naftën që në kodë Berishës, kemi këtë rajën në Kruj, një familje kriminelësh, pra, ku e shefti atë që nesër do të kesh një shpresë? Kemi Luljeta Bozën, një njëri që na thotë që komunizmi ka pas më shumë mira se sa kia, dhe delim brën, dhe Erion Velijaj, dje, edhe thotë ato që kush po e pështonat? Masojnë për gjëra tjera, kush po e pështonat? Si mund të ketë, si mund të ketë një regjim diktatorial, një regjim kriminal, një regjim, çfarë mira është ka bërë e regjim, fakti që Shqipëria në fund vitit 90, u gjënë në gjëndjen më të mirë, më të shkatëruar në gjitha drejtimet, ekonomikisht, strukturalisht, urbanisht. Po pse, nuk mund të thua shtë në qofë se ti ke qënë mirë vetë, pra ti ke jetu mirë edhe pse ka qënë skëterë, nuk e thua dotë? Shumë e kuptoj. Se shumë veta këtë lloj gjeje, thonë, nuk kam jetu mirë, tjerët keqë, s'ka rëndësi. Po jo, zotëri, se ne flasim e marim shumë shëmbë nga botë. Hygoj, kur Napoleon Bonaparte i kërkoj, shkruan të një dramë për te, nuk pranoj. Dhe tha, nuk mund të shkruj. A i shkoj një internim. Këtu është problemi intelektualit. E kapët me vënd, kurse intelektuali shqiptar, duke fëllun nga ato idhë që mbajnë të letërsisë, që thamë për që disin letërsin botërore. Se s'du shkoj prap me emë. Qarë kanë që dujtë ato? Ata e në disa mizantrop të dyrë që kanë degraduar shëqërin shqiptare. Në shërbimet që i kanë bërë regjimeve diktatoriale dhe regjimeve post-komuniste si regjimet korruptuar dhe kriminali. Intelektuali kanë dërgjegje. Intelektuali kryon model. Kuj kjeti këto modele sot? Kuj kjeti këto modele sot, kur ti sot këto intelektual dhe shumë rëma ki përmënda, një herë i hypin, një herë thojnë do t'ju varen ke palmat, pas ta i shkën e hypin ke palma me hajdutin e palmës, pas ta i shkën një herë te një herë andeng në 30 vjetë dhe duhet të gjenë po muzikën e këtyre. Si një talavaf folklorike dhe primitive. Si një falkerat, si një talavaf njërësish pa karakter, pa identitet, thjesht shërtor, që janë për të pusë bëthët e pushetarë. Një kuptaj. Zotit e Maljej, jemi në limitet e kohës, unë të falenderoj, uroj të jemi sërish të bashko. Ju falenderoj.